Shpresojmë që njerëzit të kënaqen dhe të shijojnë fabulat e tyre dhe bashkë me lulet e bukura që po shikojmë, besojmë që pranvera dhe vera kanë ardhur me të vërtetë. Uroj gjithë shqiptarët gëzuar ditën e verës. Qoftë një vit i mbar. Qoftë një verë e mbar me suksese dhe me gjëra të mira. Gëzuar. Ju uroj të gjithë elbasanëve gëzuar ditën e verës. Qoftë një vit i mbar. Është herë e parë që vim në Elbasan. Edhe më pëlqeu shumë. Një popull i tërë feston ditën e verës. Ju uroj lumturi gjithë popullit të Elbasanit dhe gjithë shqiptarëve, kudo që ndodhet. Ju uroj të gjithë të gëzuar ditën e verës dhe të kenë shëndet e lumturi në familjet e tyre. Gëzuar elbasanëve ditën e verës, mbarësi edhe shëndet për të gjithë. Gëzuar të gjithë, këtë ditë është shumë e veçantë për ju si dhe për ne, të cilët po festojmë këtu. Gëzuar ditën e verës, edhe ballakumat bëni çik mirë, a?